Përshëndetje që kues të ndëruar dhe mirë si u gjejmë edhe me këtë emision të drejtë për drejtë Pro Vita. Emisionin e sontëm do ja kushtojmë më të vegjelve, do ja kushtojmë fëmijive, ose thënë më saktë, me tëftuarin tonë në studio do të flasim se si tani mbajmë shëndetin e fëmijive tani në kohë jeshte, kur mjaftë smundje të ndryshme sezonale mund të paraqiten, por gjithsesi edhe si ta mbajmë shëndetin e tyre në kohë pandemie. Për këto dhe për shumë çka tjera, ne do të flasim sonte me tëftuarin tonë, pra docent doktor Sani Bajrami, pediatër, na vijen nga Tetova. Falinderit doktor, moti kos keni qenë në Provita, edhe me qenë se në Provita pothuaj se nga gjdo aspekte kemi trajtuar temën, do me thënë sidomos për pandemin ose COVID-19, mendova se është e rrugës tani në studio drejt për drejt të kemi edhe një pediatër, e aq më tepër, kur si pas ekspertëve të ndryshëm, thuet se COVID-19, edhe nëse i prek fëmijët e kalojnë shumë lehtë, por normal për këto dhe detajet do i mësojmë, do të thënë, gjatë minutave të rezervuara për emisionin tonë. Faleminderit për ftesën, fillimisht. Ndjek kënaqësi të veçantë të jem pjesë e misionit tuaj. Një emision shumë, si them, shumë i përkushtuar për shëndetin e njerëzve, në veçanti për shëndetin e fëmijëve, sepse jam kompetent, flas vetëm për moshën pediatrike, por gjithsesi, shëndeti të gjithëve neve është shumë i rëndësishëm. Koha në cilën unë vip në studion e juaj është një kohë e jashtëzakonshme, shumë e vështirë, jo për vendin tonë, por për gjithë globin. Jemi dëshmitarë se gjendemi përpara një fakti shumë të vështirë, kur njerëzimi ndeshet me një agresor të padukshëm, i cili vepron në formën shumë tinzare dhe për fat keq me morbiditet deri diku të lartë, dhe do ta konsideroja si një si them një ardhje në studio në kohë shumë të vështira. Ne më poshtë do të cekit disa nga problemet cilët janë karakteristike për kohën e pandemisë. Fillimisht, kjo nuk është pandemi e parë, e cila ka prek njerëzimin, pra është pandemia e radhës. Të rikujtoj pandemia e gripit spanjoll, e cila ka qenë para 100 viteve. Ka qenë një pandemi, dhe gjithë pandemit ashtu si që janë edhe të përshkruar në literaturën mjekësore, veçanërisht në epidemiologji, e kanë kurbën e vete, deri diku kanë një, si them, një parashikueshmëri të caktuar, duke ditur se pandemitë e përparme kanë qenë të shkaktuara nga antigjen natyror, pra kur antigjeni ka qenë i detektuar, dhe kurba e lëvizjes pandemive ka qenë deri diku e parashikuar, këtu flasim për periudhë kohore para 100 viteve. Ndërkohë që sot, Në në çka shekullin dallojmë sot? 21, është diçka krejtësisht ndryshe, krejtësisht e pa parashikuar, edhe shohim nga kurba e lëvizjes shifrave, numrave të cilat janë të prekura në të gjithë botën, por edhe tek ne, na bojnë neve të pasigurt në parashikimin se si do tjetë ecuria dhe dash zoti përfundimi sa më i shpejt i kësaj pandemie. Jo shumë herët, edhe përpara 2 viteve, në fakt unë kam qenë pjesëmarrës në disa studio, i angazhuar çdo ditë me shërimin e fëmijëve. Kemi Me ishim pandeminë e dëshmitar me frusit, po. pandeminë e frusit, e cila është e vërtet edhe atëherë patëm disa viktime, pra disa fëmijë humën për fat keq humën jetën nga pandemia e frusit. Mirë po, falë imunizimit i cili ka filluar shumë vite më parë, frusi si smundje konsiderohej deri diku e zhdukur dhe pa konsiderueshme. Mirë po, ja që para 2 viteve u bë një rikthim shumë i furishëm, i fuqishëm i smundjes së frutit, e cila e konsiderohem si endemi, jo si pandemi, ndërkohë që tash jemi në një fazë tjetër, pra në fazë pandemi, e cila nënkupton përfshirjen e të gjithë globit nga një agresor ose një antigjen, në këtë rast nga COVID-19 ose nga koronavirus. Doktor, shumë ekspert kanë folur për COVID-19 nga kjo studio.
por tani ju jeni pediatër dhe besoj se edhe ju si pediatër, por edhe kolegët e juaj të tjerë, do me thënë, hulumtoni, gjurmoni, ledzoni, po ndoshta keni edhe fëmi, të cilët i keni diagnostikuar me COVID. Si e kishit komentuar ju teorinë e cila zë gjatë gjithë kohës, do me thënë, theksohet nga ekspertë ndryshmë, se fëmijët janë fatmirësisht, do me thënë, personat të cilët edhe nëse prekën, shumë lehtë e kalojnë. Po nga ana tjetër, pediatria trajton fëmijët prej 0 deri eventualisht në 16. 16 ose deri në 18. Por tani duke pasur shumë mjek familjar, disi edhe mjekët familjar kanë filluar të trajtojnë fëmijët prej 0 ose prej 1 vjeç e kështu me radh. Prandaj këtu dallon, domethënë, mes veti, mes kolegëve të juaj, po pse jo edhe mendimi juaj personal për këtë teori, domethënë, çfarë po ndodh me fëmijët, edhe pse nga ana tjetër fatkeqësisht ata mund të jenë domethënë persona që janë edhe pa simptoma, sidomos edhe fëmijët pak më të rinj, më të rritur në fakt, jo fëmijët e vegjël, po ja që mund të jenë edhe bartë se nuk e dim fare. Ashtu është. Tash mekanizmi i veprimit të gjithë viruseve dihet, pra janë pra dihet cili është mekanizmi i veprimit antigjenik ndaj organizmi, pra viruset se si ndikojnë. Ndërkohë që veprimi, mekanizmi i veprimit antigjenik i COVID-19 vepron në mënyrë jo specifike. Pra ai din të sulmon disa organe, din të çrregulloj organizmin në tërsi. Por fat mirë, tek fëmijët, në të gjithë periudha, pra nga 0 ashtu si që theti deri në 16 vjet, për fat mirë, fëmijët e kalojnë në variantën më të lehtë dhe më të butë, në shumicën e rasteve në variantën më të padukshme. Pra, fëmijët gati janë në pjesën më të madhe janë asimptomatik. Mirë po, tash në javën e fundit jemi dëshmitar të rritjes numrit enorm të rasteve zyrtare të detektuara nga koronavirus dhe tash më kemi humbë, si të them, kontrolin e asaj se kush më është i smur nga grip sezonal, kush është i smur nga COVID-19. Sepse tash jemi data 2 i muajit 11, kur veç më fillon grip, pra infekcione sezonale, stinore të dimrit, dhe tash është, kemi një, si tem, një bashkë veprim, ose një kryqëzim të veprimeve të dy antigjenve, pra ndaj kjo e vështirëson akoma dy fish si punën tonë, ashtu edhe shëndetin e fëmijëve. Në Maqedoni, nga fillimi i pandemisë, pra nga fillimi, me sa më kujtoj, nga data 12 mars, vetëm një rast i cili është për fat keq ka humbur jetën, i cili ka qenë dhe me komorbiditet të tjetër, pra nuk ka qenë pasë nga COVID, mirë po shkaktar ka qenë COVID-19 për humbje në jetës së fëmijut, ndërko që raste zyrtare të humbjes jetës fëmijeve nga 0 deri në 16 vjetë, për fat mirë nuk kemi. Mirë po, të prekur fëmi asimptomatik ose cilët e kalën me simptoma minimale shumë të lehta, kemi shumë dhe studimet e fundit me të cilat mundohemi të jemi sa që është e mundur në trend ose në rjedha, mundohen të sqarojnë sepse akoma shumë heret për gjithë shka, edhe për studime, edhe për hulumtime, sepse jemi, akoma jemi në, si them, në kulmin e pandemisë, si zakonisht shkenca adekuat ose shkenca e vërtet bëhet atëherë kur gjithçka qet, nuk mund të presim si them qëndrime shkencore adekuate në formë në kulmin e pandemisë ose në kulmin e një krize e cila tash ne shumica e shkencëtarëve ndë jo se nuk kanë kohë, ata kanë institucione shumë relevante për të marrë me këtë problematik, mirë po llogaritjeni të dhënat të cilët duhet të arrijnë nga e gjithë bota, ata duhet të selektohen në mënyrë shumë profesionale, shumë perfide, pastaj të vinë konkluzione adekuate dhe që të merren qëndrime shkencore, burimore, për qëndrimet se cila do të jenë. Mirë po, fillimisht, disa nga publikimet e fundit cilat kanë qenë, veçanërisht gjermane dhe suedeze, unë do të referoja disa punimeve gjermane, pse jo suedeze, apo ndoshta pse ata më tepër e kanë pranuar si një pandemi e cila do kaloj dhe nga imunitetin vet popullata do e fitoj, po, dhe si nuk ka qenë aq serioze si që janë vendet tjera. Suedia ka zbatu
një praktik shumë të hapur, pra pa izolim, pa mbilje, mirë po, neve do t'jemi shumë koshienë, se Suedia ka një sistem shëndetësor shumë perfekt, edhe ka një popull suedes. Pra, dhe më thonë, si nga institucionet, ashtu edhe populli është, mirë po, jo që edhe Suedia, shifrat e fundit, të regojnë se edhe në Suedia ka vdekshmëri. Ma dhe si duke të dhe atje kanë filluar ti rekomandojnë masat të cilat pa diskutim, i rekomandojnë edhe Suedia ka vdekshmëri shumë të lartë edhe tash. Unë do të i referohem disa nga studimet gjermane për problematikën se cilat mund të jenë pasojat për këtë periudhë të shkurt, mirë po me disa nga parashikimet për një periudhë më gjatë tek fëmijët, e cilat kanë qenë të prekur nga koronavirus. Normalisht do të thoja se edhe në më thonë në kulmin e pandemis, pra ekziston një grup i fëmijëve, pra ose një grup i fëmijëve të smur me smundje të tjera kronike, të cilat kanë do të theksohet disa nga smundjet, ata fëmijë, ai grup i fëmijëve janë pak më tepër të rrezikuar dhe duhet më tepër kujdes, si që fëmijët me smundje kronike obstruktive, fëmijët me astëm bronkiale, fëmijët me fibrozë cistike, fëmijët me smundje të sistemit nervor qendror, fëmijët me smundje të traktit urinar, pra këto janë disa nga smundjet të cilat tek të cilat, neve do të jemi shumë si qel, edhe normalisht, ki grup i fëmijëve do të njeku shumë e kujdes. Do t'i kthem disa nga parashikimeve të disa ekspertve gjerman, kryesisht, për momentin, por nuk janë vetëm ato. Parashikimi tyre është se këta fëmijë, në më thonë, janë kriju grup studimor i fëmijëve cilët janë qenë prekur me COVID, pra të shifet si do tjetë ecuria e tyre në vitet në vijim, pra do tjenë studime, shpresoj kjo të marri një dit shumë, sa më shpejt tjetë mund të marri një fund, pra si do tjetë zhvillimi tyre veçanërisht në sistemin respirator, sepse ky virus dim që prek sistemin respirator, sistemin urinar, sistemin nervor qendror, etjer, etjer, sistemin hematopoetik. Mirë po, studimet do tjenë multidisciplinare, pra në shumë drejtime, si nga pulmolog, nga hematolog, nga neuropediatër, pra parashikimet janë se këta fëmi do tjenë, do të konsiderohen fëmi me risk të rritur për zhvillimin e smundjeve kronike të cilët janë edhe sot eksajdite të njoftura në moshën pediatrike. E ritheksoj edhe njëherë se është akoma tepër herët, se neve jemi në sistem në kulmin e pandemis aktualisht, dhe është shumë herët neve bëjmë përpjekje maksimale që në më thënë ta kalim këte periudhë krizit që akoma jemi tash duke e kalu. Po, mirë, atërë shkojmë kështo, si do e këshit vlerësuar ju gjendjen shëndetësore të fëmijëve tanë në këtë kohë, si që thame dhe apo jo edhe në fillim të emisionit në stinën e vjeshtës, kur kemi smundje tjera të organeve respiratore, pastaj smundje kronike, alergjitë ndryshme, vije gripi, janë ftohjet ndryshme, e kështu me radhë, dhe ju vetë pastaj e theksuat, nuk e di se si do ja bëni tani gripi, eventualisht COVID-19, e kështu me radhë, si pas çfarë strategjie tash pediatrat funksionojnë në këtë kohë pandemie, dhe keni apo jo, për shembull, fëmijë të prekur me COVID, më poshtë do ndalim edhe si ata do i trajtoni e kështu me radhë, por... Situata është jashtë zakonisht alarmante. Këte betej, vetëm punëtorët shëndetësor është e pa mundur që ta fitojnë. Pra, në këte rast, neve jemi të deri diku të pa fuqishëm, pa bashkëpunimin e populatës në përgjithësi. Pra, kjo betej nuk fitohet vetëm nga punëtorët shëndetësor dhe vetëm nga institucionet shëndetësore. Qëse neve nuk do të kemi një bashkëpunim perfekt mes populatës dhe punëtorve shëndetësor, një ditë prej ditëve, sistemi shëndetësor do të kolaboj sistemi shëndetësor i gjithë vendeve, edhe vendeve më zhvilluara, sepse fluksi i pacientëve vjen, në thë tash për momenti, pra janë të stërmbushurat gjithë spitalet e shtetit, edhe spitalet referente për koronavirus, sa i përket moshës fëmirore, moshës pediatrike, pra instituti i shëndetit
në fakt instituti i smundjeve të mushkërive në Shkup, ose instituti Kozles, Spitali Kozles, është për momentin institucioni referent për hospitalizimin dhe ndjekjen e fëmijëve cilët janë të diagnostikuar pozitiv, mirë po me komplikacione, ose me shenja klinike, pra ajo për momentin është qendra referente cilën e ka caktuar Ministria e Shëndetësisë, dhe për fatë mirë akoma e përballon, do të thëmë, me sukses këtë sfit të madhe, mirë po nuk do të thotë që ditët në vijim do të mjaftoj vetëm ki spital, sepse e shohim se numri të infektuarëve vjen duke u rrit. Normalisht neve, si gjithë bota, ashtu edhe ne, do të thonë jemi njerëz në familje, pra një fëmijë jeton me prind, jeton me njerëz më të moshuar. Po shkojnë edhe në shkollë, lëvizja jon nuk është ajo lëvizje e cila ka qenë para 100 viteve. Do ju ndërprej, doktor, si duket linja telefonike po funksionojnë sonte, alo? Alo? Regull? Sinjali ishte në... Koha në të cilëm jetëm nësot nuk është koha e para 100 viteve, ku levizja e njerëzve ka qenë shumë e kufizuar, shumë e pak. Sot logaritemi mbrenda 24 orëve, një njeri kalon 3 kontinente, pra levizja e shekullit 21 është e hatashme. Andaj, do t'i kthejmë se kjo sfit, kjo nuk do t'kalohet vetëm nga ana e punëtorëve shëndetësorë dhe nga ana e institucioneve shëndetësore. Pra do t'kërkoja publikisht bashkëpunimin shumë të ngusht, shumë të sinqert të gjithë popullit, me qëllim që të detektohen rastet cilët janë pozitive, të detektohen rastet cilët kanë më tepër nevoj, një pjesë e konsiderueshme për qinje shumë e lartë e fëmijëve kalon pa asnjë simptom, mirë po shqetësimi është se ai fëmijë jeton me njerëz të tjerë në shtëpi dhe normalisht është e rëndësishme shëndeti i atij fëmiu i cili ka qenë i prekur ose është i prekur, se si do të jetë në të ardhmen. Në rregull, para se të hyjmë në studio ju pyeta, eventualisht a patët fëmijë të diagnostikuar me Covid dhe si ishte gjendja e tyre, ose kishte apo jo ndonjë simptom ai fëmijë i cili ne keni diagnostikuar? Ju thatë se kemi pasur fëmijë, ka qenë numri vogël, kemi pasur fëmijë, mirë po për fat mirë, ato fëmijë cilët e kanë kalu, kanë qenë pozitiv të testuar, e kanë kalu në mënyrën më të mirë të mundshme, dhe tash për momentin, gëzojnë shëndet plot, pa asë një problem, mirë po është qëtësu se vimi punës në javën e fundit, pra nga e hana e kaluar, deri sot, gati gjdo dit kemi rritje të fëmive cilët janë me simptomat, cilët janë jashtë zakonisht të dishimta dhe të ngjashme, do thoja, me gripin, pra me gripin sezonal, mirë po është e pa mundur nëse nuk e bëni testin, diferencimi se çka është, sepse simptomatologia është bukfalisht e njëjtë, 99% e simptomave janë të njëjtë. Mirë po tash shpresoj që të kemi në dispozicion diagnostikimin e shpejt, testet e shpejta, e cilat në të ardhmen besoj se do duhet jetë një nga praktikat e përditshme ambulatore, ku çdo pediatër krin punën e ti, kontrolet në fëmi, që të ketë qasje ose çdo laborator qoftë edhe maj vogli në të gjithë qytetet e vendit, të kemi qasje për diagnostikim të shpejt, me qëllim për të mos uhamendur. Jeni profesor, dhe me thënë, në fakultetin e mjekësisë në UT, pastaj edhe bashkëpunoni edhe me klinikën apo jo, spitali klinik të Tetovës, e kështu me radhë. Këtu të doja, dhe me thënë, një mendim të juajnë, apo keni ju probleme apo jo, nëse eventualisht keni nevoj për këto loj testime, sidomos për të fëmijët. Nuk di si është në të rajon andej, apo është gjendja ashtu si që është në mbar vendin? Gjendja është si në mbar botën, edhe ne jemi pjesë e pandemis, pra ne nuk veqojemi nga bota, ashtu si që është e gjithë bota, jemi edhe ne në të situatë. Diagnostikimi i shpejt, veçanërisht në moshën e fëmijëve dhe në moshën e tretë, në periudhën e tretë, është shumë i rëndësishëm. Shumë i rëndësishëm, sepse neve në shumicën e rasteve në infekcionet virale sezonale, absolutisht që kemi nevojë për përdorim të antibiotikëve. Pra, gripe sezonale në
pjesën më të madhe kalën me një simptomatologi disa ditore, edhe kalën pa dhënien e antibiotikëve, vetëm me ndjekje të gjendjes febrile, rehidrim i mjaftueshëm dhe ziroza sezonale kalon pa as ka kalu pa asnjë problem. Po, gripi si do kalon, thon doktor, qoftë një javë apo 7 ditë apo pa ilaçe, e bën të vetën, por kemi ne edhe fëmijë që janë me smundje kronike për shembull, dhe shpesh herën nga një ftofje e ndoshta shumë e lehtë, një fëmijë përfundon me bronkopneumoni, apo e kundërta, domethënë nga një grip mund t'i komplikohet dhe këtu, do me thonë, fillon konsumimi antibiotikëve, kështu me radhë. Si e keni ju mendimin kësaj radhe këtë hënë, do me thonë, në këtë emision, rrëth kësaj që shumë t'i kosë keni qenë në studion tonë. E vërtet është, në kam munguar studia jo, pa tjetër. E vërtet është se në shumicën e rasteve nga infekcione sezonale, veçanërisht nga ana, si nga ana e prindve, do të edhe nga ana e punëtorëve shëndetësor, dhënia antibiotikëve në shumicën e rasteve, në pjesën më të madhe, ka qenë dhënje preventive, pa dhënje parandaluese. Grupi i cili konsiderohet edhe nga gripi sezonal është konsideruar grup me risk lart për komplikacione nga gripi sezonal, por tash akoma më keq, ai grup me i cili konsiderohet me risk lart është tani më i rrezikuar nga komplikacionet e COVID-19. Andaj është shumë e vështirë diagnostikimi ose ndarja ose diferencimi se cili fëmijë është i prekur nga grip sezonal, cili fëmijë është i prekur nga COVID-19. Me qenë se gjithë fëmijët nuk do munden të testohen, e dini dhe vetë se, do me thënë, sa do që mundohen të bëhen testime, me gjithat kemi munges, do me thënë, ose nuk kemi termine e kështu me radhë të për të gjitha ata që ka nevojë. Në këtë drejtim, si do ja bëni dhe si pediatri duhet të veproj në këtë drejtim kur jeni në dilemë? A filloni me njerë me strajkim? Do të thoja, përderisa e shihni se një fëmijë, domethënë ka simptomet e ngjashme, nuk mund të bëni diferencimin nëse nuk e bëni testin ose thën më sakt përmes pasqyrës së gjaku të thjeshtë ose diferenciale, nuk mund ta dim se kemi apo jo COVID, por mund ta dim a kemi grip apo jo, ashtu, nëse nuk gaboj. Në rastet klasike të viroza infeksioneve virale, pra është shumë e thjeshtë dhe shumë elementare diagnostikimi i një viroze nga një infeksioni viral nga një infeksion bakterial, ose nga dhënja e terapisë, ose nga përjashtimi i dhënjes terapisë. Tash këtu gjërat janë pak më ndryshe, sepse COVID-19 nuk bën çrregullime të pasqyrës ose të leukoformulës. Si zakonisht leukocitet, cilët janë një nga indikatorët e rëndësishëm për infeksionet, këtu tek fëmijët nuk lëvizin, pra janë normale. Ndërkohë që limfocitet bën një e keni fjalën për te COVID. Për te COVID-19, po. Pra, në që se një fmi është i prekur nga COVID-19, pasqyra e gjakut, pra, shumë pak lëviz, pra, nuk kemi lëvizje, e rifeksoj, pra, COVID-19 vepron në mënirë jo specifike nga infekcionet virale të tjera. Andaj e ka vështirësu punën tonë të përdiqme dhe të gjithë sistemit shëndetësor. Diagnostikimi i ose ndarja është vetëm testimi, pra, neve qëse një fëmijë i cili prindet sugjerojnë ose japin dhëna se fëmiju i tyre ka qenë me ndonjë nga simptomat që a do qofshin ato, kolitje, humbje oreksi, humbje shije, gjendje febrile, pra janë dhëna të cilat si zakonisht janë prezente edhe tek gripi sezonal. Anketa epidemiologike është një nga dhënat të cilat duhet na japin një orientim shumë të rëndësishëm për qasjen ndaj atij fëmiu. Mirë po, për fat keq, në një pjesë të konsiderueshme të rasteve, anketa epidemiologjike nga ana e njerëzve është, si them, diçka jo e mshefur, jo e sinqert. Pra, kemi familje cilat janë, disa nga personat e shpesë janë pozitiv, nërko që nuk në japin dhëna ose njerëz cilët janë përcaktuar si pas protokolit për pandemi, janë përcaktuar për izolim, ata përkundra si dalin nga izolimi dhe tentojnë të vinë kontrol ose levizin e për vendet publike shumë lirëshëm. Andaj këtu, komplet qasja ndaj fëmijëve është pak më e vështirësor dhe pak më ndryshe. Cila do të jetë si tem ndihma cilën do të duhet
në ofroj edhe populli edhe masa e gjërë. Pra rekomendimet të cilat tani më i ka gjithë bota, të cilat vlen edhe për ne. Mirë po, ata duhet zbatuar. Mbajtja e maskës është e para e cila... Regull për të territorit, të këfëmijet sugjerojnë që fëmijet derin 6 vjeç, nëse nuk gaboj, nuk duhet të mbajnë maskë. Shikoni tash në shumë vende... Si është tani për rrë, ose të nëmë sakt, juftova këtu si pediatë për të namësuar si të sidemi me fëmi që të mbrojmë shëndetin e tyre nëse eventualisht mund... Në shumë vende, edhe për post pandemis, edhe për post, si tem, rekomandimeve cilat japin Ministrit për kaset të shteteve, vion, si tem, procesi arsimor, pra në shumë vende të botës shkollimi vazhdon, pra ka fillu dhe vazhdon. Fëmi dërgojnë qërë dhe pa problem, nga shkaku se vlerësimi i atyre vendeve ka qenë i tilë që fëmit edhe ashtu është, janë më pak të rezikuar dhe më pak të transmitushëm për COVID-19 tek personat e rritur. Mirë po, mbajtja e maskave, OBSH, zyrtarisht, nuk ka përjashtu asë një periudhë moshe për të mos e mbajtur maskën. Pra, mbajtja e maskës tashmo në shumisën e vendeve është obliguar edhe jashtë, mirë po, në vendet e mbillura është e patjetër. Mbajtja e higjienës, pra, pastrimi i shprastirës o gojës dhe hundës me qëfar do loj mjeti dezinfektus edhe të thjesht, është shumë e rëndësishme. Pra, pas një dalje jashtë, është shumë e rëndësishme kur të kthehen njerëzit në mbrenda në hapësirat në mbillura në shtëpi, bë një pastrim të gojës dhe të hundës, mbajtja e higjienës të trupit në përgjithësi, po ashtu është shumë e rëndësishme, dhe distanca po ashtu është një nga, sepse nëse neve nuk bëjmë shkëpuqjen ose prerjen ose ndërprerjen e zinxhirit të transmetimit, neve do të qarkullojmë me një ciklus i cili do të jetë i pashkëputur, pra i pandërprerë. Dhe normalisht sistemi shëndetësor edhe i vendit tonë, por edhe i vendet më të zhvilluara, do të ketë pa mundur balafaqimin me këte sfit. Pra, është shumë e mështirë. Po, këte kanë paralajmëruar dhe po e lajmërojnë dhe po e thonjë vazhdimisht ekspertësi botërorë, ashtu edhe vendas, doktor. Ca këshilla ose ca shpjegime ju lutëm si të veprojmë ne tani që të mbrojmë dhe me thënë shëndetin e fëmijëve, se thamë edhe në fillim nuk është vetëm pandemia tani, po disi po i harrojmë gjitha gjërat tjera duke pasur frikë ose thonë më saktë duke u mbrojtur nga COVID-19, pastaj edhe disi i gjithë sistemi shëndetësor rrotullohet, po sidhet rreth COVID-19 dhe si persona tjerë me smundje kronike, ashtu kam përshtypjen se edhe fëmijët tani sikur jo i kemi harruar, por thjesht më saktë nuk po kemi mundësi të trajtojmë në mënyrën e duhur dhe aty ku duhet. Kemi fëmijë me ca diagnoza, sidomos nëse janë edhe lëngojnë nga alergjitë të ndryshme, për shembull, ata kanë nevojë ndoshta edhe për konsultime specialistike, ndoshta ju e dini më mirë se unë sa fëmijë kohën e vjeshtës përfundojnë në spital për shkaqe të ndryshme të cilat i ka shkaktuar qofstina e vjeshtës, dimrit apo smundjet e viruset e ndryshme. Edhe tani gjithçka si o shumë e vërtet se... Si do në kështë këshiluar në ju neve në këtë drejke? Me smundje kronike, pra janë matë rezikuar dhe duhet shumë kujdes. Do të rekomendoja që fëmit cilët janë nga familje, të cilët janë të përsaktuar për izolim, ose nga familje cilët janë të diagnostikuar ose të testuar pozitiv, të mos dalin nga shpia, pra të rinë të izoluar, deri në periodu kur familjarët e tyre jenë të testuar negativ. Informimi sa më i sinqert dhe sa më i drejt nga ana e prindve është po ashtu një nga qasjet shumë të rëndësishme. Faza tjetër, pra, në të cilën është kompetent Ministria e Shëndetësisë për të marrë vendime për ndërprerjen ose mos ndërprerjen e procesit arsimor, është faza tjetër, të cilën e marrin grupe ekspertësh, pra, si them nga shumë disiplina të shëndetësis dhe më kompetentet e vendit, ajo është një fazë tjetër, ndërko që neve tash gjdo person dhe të avoj punën e vetë, sepse pandemia e ritheksoj nuk fitohet nga institucionet shëndetësore, pa fitohet bashk, duke bashkëpunu institucionet, mjekët, personeli shëndetësor, i cili më është për momentin i stërlodhur, pra sepse futemi në mujën e 8
të shpalljes zyrtare të pandemisë, pra personeli aq e ka mundësinë, aq e ka kapacitetin, edhe normalisht edhe institucione shëndetësore, andaj bashkëpunimi me popullatën është tepër i rëndësishëm. Në që se ne nuk bëjmë çmos, pra si person, si familje, për të marrë masa preventive, sepse çdo pandemi vetëm parandalimi, pra kushtet, masat epidemiologike parandaluese janë, pra në fazën kur të vinë një person ose një smur me komplikacione, pra veçma është faza kritike ku pjesa e parandalimit ose pjesa e mundësis për parandalim është zero. Okay. Andaj është mirë që të parandalim, ta shkëpusim zinxhirin e përcjelljes, sepse rekomandimet cilët bën në të gjithë botën nuk janë të kota, pra janë rekomandimet të cilët duhet çdo tarin çdo veshin e çdo personi i cili është i vetëdijshëm për situatën në të cilën gjendemi sot. Kthehemi të improvisojmë ordinancën, vi me një fëmijë me gjitha këto simptome që i kemi, cili është trajtimi një pediatri, qoftë fillimisht ju filluat pakës, po disi po ktheheni gjatë gjithkohës me ato këshillat për ngritjen e vetëdijes së popullatës, ende nuk i morë ato informacionet që janë kyçe, domethënë sipas meje normal se prap ju jeni këtu për të na sqaruar çka është më rëndësi. Kemi problem me fëmijët për shembull. Konkretisht, më shpesh duhet të sjellim në ordinancë te pediatri, qoftë për një kolitje të thjesht, a do të thotë çdo kolitje që është grip ose është ndonjë problem më serioz, është Covid apo tash për të përgjigjur konkretisht pjesës suaj, në qoftë se kemi vinë një fëmijë për kontroll nga një shqetësim, të cilën e paraqesin prindët, e para të cilën e bëjmë ne dhe duhet ta bëj çdo personel mjekësor, është fillimisht marrja e anketës, pra një pyetje e thjeshtë e cila do të jesh pashtu shumë e sinqert, një përgjigje e sinqert, a keni ndo një nga familjarët e juaj të smur nga COVID-19, ose fëmiu, ose ju si familje, a keni qenë të ekspozuar ndaj, si them, në hapsira ku kanë qenë prezent eventualit. Në që se në pyetjet e shkurtra epidemiologike, familjarët përgjigje negativisht, qasja e jonë është pra respektimi i protokollit punës si për çdo infekcion tjetër. Normalisht, tash nuk jemi ko normale, pra edhe ne si personel sigurisht që duhet jemi të mbrojtur me masa mbrojtëse, edhe familjarët duhet jenë me masa mbrojtëse gjatë çdo kontrolit, gjatë çdo konsultimi, që se vinë institucion shëndetësor, pa tjetër duhet edhe fëmiu. Bisedojmë fëmijë cilët janë mbi një vjet e sipër, një fëmijë cilë është neonat, ose infant i cili nuk ecë, aty nuk kemi se çka të vendojmë mask, mirë po fëmijët cilët lëvizin me këmbët e veta, pra qarkullojnë kudo që të jenë. Ta zëm prej 2-3 vjet sipas ato do të jenë veçanërisht në vendet jashtë dalje jashtë shtëpisë së tyre, ato duhet të jenë me maska. Pra jemi në kulmin e pandemisë dhe këtu nuk ka improvizim. Këtu themi tek pa vetëm çasje reale. Pa marrë parasysh a kemi të bëjmë COVID apo me smundje të tjera, si po trajtojmë, si ti trajtojmë. E dini se shumë nëna marrim ose japin vitamina të ndryshme, pastaj për preventiv nëse pak fillojmë me antibiotike kështu me radhë, si është gjendja tani? Nëse një fëmijë, ta supozojmë një fëmijë 3 vjeçar vin me simptoma klasike të një viroze sezonale me kolitje, pas marjes së disa dënave të shkurta të sakta, neve bëjmë kontrolin, bëjmë një analizë thjesht laboratorike tek e cila shohim se kemi të bëjmë me një viroz sezonale. Dhe vazhdojmë mjekimin ashtu siç ka qenë deri tani, pa asnjë ndryshim. Domethënë se kemi grip apo jo mund ta dim edhe nëse bëjmë një pashqyrë të thjeshtë të gjakut. Atë a kemi të bëjmë me një grip sezonal. Ne po me atë neve nuk e përjashtojmë mundësinë e të qenurit të infektuar edhe nga korona, sepse përjashtimin ose diagnostikimin nga korona është vetëm me testim. Pa testim kur gjo. Mirë po, nëse anketa epidemiologjike është komplet negative, mundësia për një fëmijë i patestuar të jetë pozitiv është shumë e vogël. Mos them 0. Ulet shumë. Pra, me pasqyrë gjaku, me indikatorët karakteristik për infekcione sezonale, neve vim në diagnoz të shpejt për infekcion sezonal, vazhdojmë trajtimin dhe feedbacku nga ana e prindve e kemi se fëmiu është përmisu, mrenda disa ditve,
dhe vazhdon normal. Rregullt, shkoj me rastet më të komplikuara, ta zëm me një fëmijë që ka bronkit ose thënë më sakt edhe më keq bronkopneumoni, si trajtoni tani kur e dim se edhe në për edhe në klinikën e fëmijëve, jo që, në universitare të smundjeve të fëmijëve, jo që kthehen fëmijët, po aty ka procedurë edhe edhe aty punohet më ashtu siç është punuar dikur ashtu. Është vështirë, doktore, edhe disi kemi frikë t'i dërgojmë fëmijët tek mjeku, mundohemi t'i trajtojmë vetë, pastaj ndoshta mund gjenerojmë edhe komplikime tjera, prandaj e jo rastisht juftova sonte që të na jepni ca këshilla që na kryjnë punë tani në këtë kohë pandemie. Tek fëmijët cilët janë me smundje kronike, fëmijët cilët janë të rrezikuar, qasja ndaj tyre është pak më specifike dhe më veçantë. Ata fëmijë nuk duhet në asnjë mënyrë na hikin nga vëzhgimi i jon. Si zakonisht, neve shumisën e fëmijëve cilët janë me smundje kronike, i dim dhe qarkullojnë në përmjet pra në kontrol, vinë në vazhdimësi për kontrolat tek ne, dhe pjesën më të madhe, 99% i dim cilët fëmijë janë me smundje kronike. Tek ata fëmijë në asnjë mënyrë nuk duhet na ikin nga vëzhgimi. Si zakonisht, në qofë se kemi dyshimin edhe më të vogël, me automatizëm tek ata fëmijë vinë opcioni paralel krahas metodave ekzaminuese të tjera edhe testimet. Pa tjetër, pra, të shofim se ai fëmijë a është i destinuar ose a i plotëson kushtet për hospitalizim, sepse qofë neve tolerojmë që një fëmijë i cili është me smundje kronike, kapaciteti ose sistemi mbrojtës ose imunitar i tij është edhe ashtu i dobësuar me edhe me koronën, pra dobësohet akoma më tepër dhe ne atë fëmijë në mënyrë direkte e fusim në një krizë e cila mund të jetë krizë pa kthim prapa. Andaj këtu qasja do të jetë është dhe duhet të jetë shumë specifike dhe duhet të jemi shumë si hapur tek te ki grup i të fëmijëve me smundje kronike. Andaj këtu, si zakonisht, shpresojmë që shumë shpejt të kemi edhe testet e shpejta për diagnostikim të shpejt për COVID-19, ajo do të na lehtësonte tepër shumë punën, pra veçanërisht të ky grup për pjeqen cilën e keni ju specifike, pra këtu do të na lehtësonte shumë, sepse edhe, si them, sorollaqja në për spitale, në për institucione sot nuk e rekomanduar, do të thoja, ma tepër është e rekomanduar konsultimet me mjekun, veçanërisht me mjekun am, të jenë në vazhdimësi, pra të në kontinuitet, për të mos u sorollatur në për spitale, sepse edhe dalja nga shtëpia në për spitale, edhe ajo paraqet një rrezik potencial, por me rrezik ma potencial të këta grup i fëmijëve me smundje kronike. Andaj, tek ta fëmi, qasja e jonë, si punëtor shëndetësor, dhe tjesht shumë... Po përmendi testet e shpejta, doktor, po nga nga tjetër, eventualisht nëse ja, një fëmi nuk mund mrinë testohet dhe ende nuk i keni rezultatet me është apo sështë me COVID-19. Filoni me terapin e zakonshme, nga se zakoni gjdo fëmi ka edhe mjekun e vetë, apo jo am, tani të themi, qoftë pediatër, qoftë mjek familjar, nga nga tjetër kemi prinder të cilët shpesher insistojnë tek mjekët për t'i dhënë antibiotik që eventualisht mos komplikohet gjendja, ndoshta shpeshere dhe vitamina shumë ose mos themi edhe infuzione kështu me radhë. Si e sharoni këtë, si dhe çfarë na këshilloni këtë drejtim? Tek ta fëmijët cilat kanë qenë me një simptomatologji, pra ose me dhëna anamnestike disa ditore, me themi me rritje temperature, me kolliqje dhe ndërkohë që ne presim marrjen e rezultatit ose marrjen ose testimin, neve me automatizëm fillojmë mjekimin. Dihet mjekimet e protokollëve, pra një pneumoni tek fëmijët dihet se nuk mjekohet në shtëpi. Pra një pneumoni është protokoll pune edhe përpara, jo vetëm sot. Një pneumoni mjekohet vetëm kushte hospitale, pra vetëm në kushte hospitalizimi dhe në shumicën e rasteve vinë në shprehje dhënja e antibioterapisë intravenoze. Pra derisa ne të presim dhënjen e antibiotikëve perorale ose nga goja në një pjesë të rasteve është shumë vonë. Andaj mjekimi i vjetër, pra konvencional i pneumonive është, pra edhe në literaturë përshkruhet, edhe praktike është mjekimin kushte spitalore.
Ndërkohë që tani... Por tani është pak më ndryshe situata. Është pak më ndryshe. Prandaj, jo rastësisht, po them, qëfar është ajo që ko, duhet ta dim edhe ne. Të insistojmë për në, klin, në spital nëse duhet, duhet të dëgjojmë mjekun, ta mbajmë në shtëpi. Tek fëmijët cilët janë me risk, ose tek fëmijët cilët janë nga familje cilët janë të diagnostikuar. Dhe ata fëmijë janë, si them, me një risk, me një problem i cili ka qenë i më përparëm. Tek ata duhet komunikimi me mjekun e vetë jetë i vazhdushëm, të lajmërohen pra për çdo simptom, për çdo simptomatologji, në kohën e duhur, sa më shpejt, të mos vonohet, të mos mshefen simptomat, të mos bien fëmit në periud kur do tjetë shumë vonë për çdo gjë, pra në qëpse kemi një qasje reale në kohë, edhe tek grupi i rezikuar, pra si tem trajtimi të jetë më i mirë dhe më i shpejt dhe më me pak pasoja. Sa duhet të jetë temperatura? Sa ditë duhet të mbajmë një fëmijë në shtëpi, nëse eventualisht thjesht ke ka vetëm temperaturë? Në pediatri, gjendje febrile konsiderohet çdo gjendje e cila në të cilën temperatura trupore është mbi 38 e sipër. Pra çdo gjendje febrile e cila është në 38 e sipër. Pra 38 e sipër. Se deri 37 është 37 është normo febrilitet, pra temperaturë normale trupore, tek fëmijët. E prandaj një sqarim se për shkak të njeriu tek fëmijët. Tek të rriturit 37.1 më veç llogaritet .6 llogaritet se kemi. Tek fëmijët është 37 është normo febrile, pra normo febrile, pra një fëmijë me gjendje febrile normale. Cikli 24 orësh i gjendjes febrile edhe tek fëmijët nuk është i njëjtë. Pra në orët e mëngjesit gjendja febrile, pra temperatura trupore është pak më e ulur. Në orët e pasdites, rritja e temperaturës trupore normale, fiziologjike, është pak më e rritur. Pra mund të jetë deri 37.1, e cila konsiderohet normotermi, pra nuk konsiderohet gjendje febrile. Gjendje febrile e përsëris 38 e sipër është gjendje febrile. Pra në qoftë se kemi një gjendje të tillë, e cila ka persistuar disa orë dhe nuk është normalizuar, edhe me dhënien e antipiretikëve, atëherë veçmo duhet, nëse kemi edhe me një nga simptomet tjera shoqëruese, siç është kolitja, humbja e oreksit, dhe një varg simptomash të tjera, cilat mund të jenë shoqëruese, pra këto janë simptomat elementare, me njëherë prindi duhet të lemëroj, konsultohet me mjekun e vetë, ose të shkoj të vizitoj. Doktor, është kone fundit shpesh për dëgjojmë se mjekët me telefon për konsultohen me pacientët, po sa tash përmes telefonit, edhe pse e dim se jemi një gjendje të jashtëzakonshme dhe nuk na sugjeroni që për çdo imsir të vrapojmë në ordinancë, po nga ana tjetër, disi fëmia, pediatri me përmes telefonit pa e parë fëmijën. Po disi si rani, si shkon kjo, sa është arsyeshme kjo? Është një parim universal se mjekësia me telefon nuk bëhet. Pra mjekësia është një shkencë reale. Pra nuk është një shkencë virtuale ku ne vetëm nëpërmjet telefonit mund të bëjmë gjithçka. Edhe pse teknologjia e avancuar sot ka arritur që të bëjë robot i cili si të mund të bëjë një ndërhyrje biles kirurgjike, mirëpo shkenca mjekësore është një shkencë reale e prekshme. Pra mirëpo konsultimet me telefon vinë në shprehje tani kur jemi në kohë pandemie dhe kur konsultimi është dobi prurës, pra neve për një gjendje disa orëshe febrile, pra me një temperaturë e cila mund mbas disa orëve stabilizohet dhe mund të mos përsëritet, pra aty është shumë e vlefshme. Mirë po në qëfë se neve kemi konstant një gjendje febrile, temperaturë disa ditë, kolitje disa ditë, gërhetje fëmiu disa ditë, ose vështirësim, frimarje, rënkim të fëmiu disa ditore, aty telefoni pra nuk na hinë punë as pak. Pra, neve për fillimet, për shenjat e para, vetëm për orientim, mirë po, deri diku. Mjekësia është shkencë reale dhe shkencë e prekshme, pra me telefon aty nuk kemi se çka bëjmë. Rregull. Për terapi nuk është e preferume të flasim, apo jo, që mos të keq përdorët, pastaj mund të përmeni ndonjë ilaç apo ndonjë antibiotik, që pastaj ata që mund të na dëgjojnë eventualisht mund ta keq përdorin ose t'i japin me nevojë pa nevojë fëmijëve kështu me radhë. Për trajtimin e fëmijëve nuk do ju pyesni juve sa i përket COVID-19, vetëm në rastet e lehta, nëse nuk gaboj mjeku pediatër i përcjell fëmijët apo jo. Në rastet
Ashtu është. Po, se nëse veç komplikohet gjendja, normal që fëmija dërgohet ato qendrat që i përmendët ju në spitalin në Kozle, e ndoshta edhe në... Një pjesë të fëmijëve cilat kanë qenë të diagnostikuar pozitiv, unë i kam, edhe unë personalisht i kam ndjekur, dhe për fat mirë janë mjekuar vetëm me kushte shtëpijake, në kushte shtëpijake, cilat nuk kanë pas për fat mirë nevoj për hospitalizim. Këto kanë qenë ai grupi fëmijëve cilat kanë qenë të diagnostikuar pas simptoma, mirë po nga anketa epidemiologike, ku prindet e tyre kanë qenë të ekspozuar ose kanë qenë të diagnostikuar, dhe i kanë bërë edhe për siguri edhe të fëmijët e tyre, dhe ato kanë rezultu pozitiv. Mirë po, kjo nuk do të thotë se të gjithë fëmijët janë të tillë. Kjo është faza në të cilën janë afërsisht asimptomatik, mirë po faza tjetër në të cilën fëmijët janë simptomatik, aty veç në protokoll janë, si të them, futen masat të tjera mjekuse. Janë spitalet, ose për momentin është spitali i Kozles, pra Instituti i Smundjeve të Mushkërive për Fëmijë, është spitali i Kozles, i cilin kushte spitalore e përcakton mjekimin e fëmijëve të prekur nga COVID-19. Doktor, në shtëpi, në kushte shtëpiake, në asnjë mënyrë nuk lejohet eksperimentimi me barna të ndryshme, se mjekohet me këte dhe me atë barë. Kemi raste kur vonë po paraqiten prindërit për të trajtuar fëmijët apo jo, ashtu siç po ndodh për shembull tek ne të rriturit. Mjekët po thonë se shumë vonë po paraqitemi te mjeku e kështu me radhë, nëse pyetin qytetarët thonë jo, neve nuk po na trajton jo dikush përmes telefonit, jo nuk kem termin. Do të thonë kemi aq lloj arsyetime dhe aq lloj mendime saqë ndoshta edhe ne si gazetar ndonjëherë nuk po dimi edhe si të reagojmë kushte normale, ose thënë më saktë çfarë t'ju pyesim. A keni prindër ajo që ndoshta nuk e beson COVID-19 dhe as që mund të pranoj për shembull që një fëmijë është i prekur me virusin korona, po nga ana tjetër mund të kenë domethënë aq prindër të cilët besojnë dhe ndoshta mendojnë se për çdo kollitje mund të ketë problem fëmia me COVID-19 dhe vrapojnë tek mjeku. Është problem, sidomos kur kemi të bëjmë me fëmijët, se shikoni për fat keq. Ata varen prej neve, doktor, ata varen prej prindërve, fëmijët varen prej mjekut nga nuk... Për fat keq, ekzistojnë shumë familje, cilët akoma nuk besojnë në ekzistencën e pandemisë, që është një problem serios. Ekziston edhe një grup i familjarëve të cilët po ashtu i sjellin fëmijët me shumë vonesë, pas paraqitjes së simptomave të para, pra pas disa ditëve, e cilat normalisht na e vështirëson punën tonë përditshme. Po. A keni prindër të cilët ndoshta ju bezdisin aq shumë për çdo simptom të vogël duke ja patur frikën? Dhe si cila është këshilla juaj në drejtim? Që të jemi më konkret, do të thënë, një simptom i cili ose çfarë shenja të cilat thjesht na bëjnë me dije se me të vërtetë më veç duhet ta vizitojmë pediatrin, doktor. Por mu personalisht nuk më vëzitën... Se janë në halë prinderit, e thash edhe më, nëse i dërgoni fëmijët, i keni dërguar ose i keni eksponuar, dhe më thënë, edhe më tepër, i keni rizikuar. Nëse nuk i sjedhim, nuk i sidhni. Mu personalisht nuk më vëzitën asë një prind, e kuptoj shqecimin e gjdo kuj, cili do tjetë shqecimi, ka prind të cilin nuk shqecon shfare, po ka ashtu si që... Ka prind që nuk shqesohet, mos delta një se ne... Theksohet, jo shqesohet për çdo imësim, për çdo simptom, për çdo testitje, se kemi prind edhe me një testitje, pra shqesimi është shumë i madh, ndoshta, mos ndoshta, fëmija është i prekur, i kuptoj me, dhe me shumë mirë kuptim, pra e kam qasjen e përditshme ndaj prindve, jam në dispozicion në vazhdimësi, për çdo këndin, nuk është asnjë problem. Mirë po, bashkëpunimi tani do të jetë shumë i mirë, shumë i sinqert, shumë i drejtë dhe shumë i duhur. Andaj në qofse neve do t'ja dalim bashkë, në qofse do t'jemi në bashkëpunim të sinqert dhe në kohë. Pra, neve vetë nuk do t'ja dalim. Pa. Qa këshida për fëmije që vizitojnë shkollën, bankat shkollore për në qerë dhe kemi fëmije që tani janë me imunitet më të dobët, shpesher mund të marin edhe bakterje të ndryshme, që nuk ka të bëjdu me thënë me COVID-19, pastaj kemi edhe me alergji të ndryshme, edhe këta pak më vështire kanë të
Ashtu është, tash për momentin Ministria e Arsimit nuk ka marrë ndonjë ndales, edhe pse fakultetet në të cilin jam edhe unë i kishur ligjëratat ligjërimit vazhdon, pra ka fillu dhe vazhdon online, pra nuk është me prezencë fizike, shpresonim që të jetë me prezencë fizike, mirë po me eskalimin e situatës, së rriqen e rasteve enorme, është e pa mundur, e theksom më herët se fëmit janë më pak të prekur dhe më me pak simptoma, andaj ngellet që institucionet relevante të vendosin për fëmit shkolor. Nëse, unë ju pyta juve në aspekt që të na jepni ca këshilla, doktor, që të dim për shembull si thjesht si të veprojnë, nëse ju që nuk e din prindërit të thjesht, kur ju dëgjojnë juve, ndoshta është më ndryshe jeni mjek. Ashtu siç janë publikimet e fundit, janë më pak të prekur dhe më pak të transmetueshëm, nuk do të paraqitni rrezik në përshkolla, sepse dije se çdo fëmijë e dorëzon fëmijën deri në derën e shkollës dhe brenda janë vetëm fëmijë. Mirë po në qofë se vinë koha në ditët në vijim, rritet numri edhe i fëmijëve të prekur, atëherë në fazë, do të duhet shqirtohen marja e masave të tjera. Pra, këtu, gjatë pandemive, pra, masat janë, ditore, pra, këtu ne nuk mund të parashikojmë marjen e masave, se qka mund të marim masa për pas një jave, këtu neve marim masa sot për nesër, sepse nuk e dim se si mund të jetë fundi javës. Po, e dim nga përvoja, doktor, se deri tash është dashur të vaksinohen fëmijët që kanë imunitet më të dobët, edhe kundër gripit, apo jo nuk di, ende s'kan filluar vaksinimi, edhe qëfar sugjeroni jo në këtë drejtim, s'paku ata që kanë imunitetin më të dobët, ose të në mësakt janë me smundje kronike? Ashtu është, fëmijët cilët kanë qenë edhe për para, cilët kanë qenë me smundje kronike, fëmijë me imunodeficit, fëmijë me smundje hematologike, etj., kanë qenë, janë futur në grupin e fëmijëve cilët vaksinoheshin edhe nga smundja ose nga infekcionet virale sezonale. Tash, me sa kam dhënë unë, nuk ka filluar vaksinimi gripit sezonal. Pritet ditët në vijim, mirë po tash gjithçka është e komplikuar edhe nga koronavirus. Andaj, nuk e di, ta shohim. Konsumimi i vitaminave. Konsumimi i vitaminave, veçanërisht i vitaminës D3, edhe i vitaminës C e rrit imunitetin, i cili edhe për para kanë qenë rekomandime tonat, që duhet stinën e dimrit, gjatë stinës së dimrit fëmijët të marrin vitamin D3. Do të thonë të vazhdojnë nënat i japin fëmijëve këto vitamina. Veçanërisht deri në periudhën 2 vjeçare, është mirë që fëmijët marrin vitamin D3. Mirë po në qofë se fëmijët kanë qenë gjatë stinës së verës të ekspozuar në diell ose janë rrezik në diell, ata kanë rezerva të mjaftueshme. Si djetë duket shumë rallë, edhe nëse kanë shkuat, ato cilët e kanë shfridzu, kushtet janë zakonshme, po. Ata se fëmiu ka depozitat e veta të mjaftueshme të kolekalciferolit ose të vitaminës D3, e cila është një proces i nga dashëm në të cilin organizmi e merë ashtu aqë sa i nevojitet. Mirë po në qëfëse fëmiu ka qenë i rezitur ose i ekspozuar gjatë stinës verës në diell, besoj se nuk ka asnjë problem, ndërkohë që ata fëmijë që nuk kanë qenë të ekspozuar në diell, është mirë që veçanërisht deri në periudhën 2 vjeçare, vitamin D3 marrin formën e suplementit dhe nikosisht edhe në variantin e vitaminës C. Mirë po, një pjesë e madhe e ushqimeve janë po ashtu të pasura me vitamin C. Pra edhe ushqimet, një pjesë e konsiderueshme e pemëve dhe perimeve janë të pasura shumë me vitamin C. Po. Doktor, krejt për fond, mesazhi juaj si në adresë të shikuesve të Provitës, normal nga këndvështrimi një pediatri para se gjithash, po pse jo pastaj edhe eventualisht si ligjërues sa i përket temës mirëmbajtja e shëndetit të fëmijëve në kohë pandemi. Rekomandimi im do të jetë ta fitojmë këtë betejë bashkë, pra bashkë me popullin, bashkë me njerëzit, të jemi si hapur, të rekomandojmë masat e rekomanduara nga institucionet relevante të vendit dhe botërore, me qëllim që kjo pandemi dhe zotit mbaroj sa më shpejt, që t'i kthehemi jetës normale, sepse edhe pandemia, jeta në pandemi nuk është e lehtë. Pra është shumë e vështirë,
Andaj që shpresoj gjithë një ditë bashkë të rikthehemi jetës normale. Shpresoj dhe uroj të jetë ashtu, doktor, dhe besoj se në emisionet ardhme do flasim për ndonjë temë. Ashtu, tema komplet relaksuese. Do edhe juve ju kemi lodhur, po edhe vetë shikuesit kemi lodhur duke folur për këtë temë, po ja që mbar bota e trajton temën dhe publikon informacione sa i përket kësaj pandemie. Ashtu. Ishte kënaqësi që kemi në studio, doktor. Gjithashtu. Besoj se sërish do jeni këtu me ne kur do kemi nevojë për ju. Faleminderit. Faleminderit ju. Normal, falendrimet shkojnë edhe në adresë të juën, shikues të nderuar, që edhe këtën ishit bashkë me ne. Shifemi të anën e arshme, deri atëherë, mirëmbëjtje.